Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, Meridian 19 i dedikohet sot energjisë alternative. Në kushtet kur gazi, nafta, madje edhe karburanti bërthamor mund të shtërojë në planetin Tokë pas 100 vjetësh, cilat është zgjidhja dhe e ardhmja e njerëzimit për të siguruar energjinë? Kemi diellin, yllin më afër Tokës, i cili ka një jetëgjatësi prej 5 miliard vjetësh. Pra, kemi gjetur një burim të pashtershëm energjie, por a jemi ne të aftë si human të këtij planeti për ta përdorur energjinë e yllit diell në favorin e njerëzimit? Për të diskutuar për këtë temë, kam të ftuar dy prej specialistëve më të njohur në qytetin e Durrësit. Ai është inxhinieri i nderuar Fatmir Minguli, si dhe Honor Libohova, një specialist i gjeografisë, të cilët do të flasim për këtë temë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma. Do doja ta nisem me ju, zoti Minguli. A jemi ne të aftë si human për ta përdorur energjinë e diellit dhe për ta bërë atë rentabël? Në pëlqen kjo pyetje dhe do thoja që në Shqipëri kjo pyetje e ka marrë përgjigjen e vetë. Ndoshta jo në rrugë institucionale, por në rrugën e tamam të humanëve, të njerëzve të thjeshtë. Qysh nga viti 1992, filmas hapjes kufive, emigrantët e parë, që unë i di me fakte, të cilë shkuan në Greqi, në 92-shin dhe maksimum 93-shin i prun panelet e diellor direkt nga Greqia dhe i montun në shtëpitë e tyre. Ky fakt mjafton sa për të thënë që njohja filloi në mënyrë nga poshtë. Dhe pastaj normalisht që specialistët e caktuar, institucionet e caktuara në Shqipëri filluan që ta trajtojnë këtë problem nga ana teorike. Zoti Honor, do t'ju bëj një pyetje teknike si gjeograf. Shqipëria, e cila ka një gjatësi gjeografike 19 gradë dhe një gjerësi gjeografike 41 gradë, pra jemi në paralelin 41. Sa të avantazhuar jemi ne nga ky lokacion, nga ky pozicion gjeografik, për sa i përket shfrytëzimit sa më eficient të energjisë diellore? Mund të them që pozicioni gjeografik i Shqipërisë është shumë i avantazhuar për panelet diellore, duke parë që në zonën e Shqipërisë mesme, kryesisht fushat e Myzeqes kanë diellë deri në 2900 orë në vit, duke arritur deri në zonën më të disavantazhuar, që është Malësia, po themi zona e Kuksit, që shkon deri në 1700 orë në vit. Pra, kemi një pozicion shumë të përshtatshëm për përdorimin e paneleve diellore. Zoti Minguli, në këtë momente, 1 metër katror panel diellor, çfarë lloj energjie na jep dhe a është rentabël shfrytëzimi në këto kushte ku ka arritur teknologjia e sotme? Po. Para se të përgjigjem teknikisht kësaj pyetje, do të thoja që në fushën e paneleve diellore, e cila sot në botë ka marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm, ne kemi dy lloj panelesh diellore. Panele diellore që shërbejnë për ngrohjen e ujit, të cilët janë të përhapur jashtë masës në Shqipëri, sidomos në zonën e Durrësit, në gjithë bijën bregdetare të malit të Robit, më fal të Shkëmbit Gavajës deri ke mali Robit, pastaj edhe në jug të Shqipërisë ka një zgjerim të jashtëzakonshëm, jo vetëm në hotelerit, por edhe në për shtëpit. Por përveç këtyre paneleve për ngrohjen e ujit janë edhe panelet për prodhimin e energjisë elektrike, fotovoltaik, të cilët nga ana konstruktive janë krejtësisht ndryshe nga panelet diellor për ngrohjen e ujit. Pyetja juaj është që për problemin e kilovatëve. Dihet që, ashtu si thatë juve, që dielli është një yll që neve na jep nxehtësinë dhe normalisht na jep jetën e gjallë në tokë, sepse edhe librat e shenjtë, qoftë Kurani dhe qoftë Bibla, e trajtojnë të problem në forma të ndryshme. Ai na jep neve rreth 1.2 kW për metër katror.
energji. Dhe kështu që një pasqyrë e cila është 1 metër katror, e cila është montuar në çatit të shtëpive tona ose të objekteve, e prodhon këtë sasi fuqie, domethënë 1 kW. Dhe kjo është shumëzuar për orët, pastaj do të na japin neve sasinë nxehtësisë së ujit apo kilovatorët energjisë elektrike. Nuri, cila mund tjetë jetë gjatësia një paneli diellor dhe duke qenë sa jeshtë ekspozuar nga agjendët atmosferik, shiu, rufet, breshëri, a mund të ndikojnë këto agjent në dëmtimin e një paneli diellor dhe në mos shfrytëzimin në kohën e saj maksimale? Realisht, panelet diellore kërkojnë edhe asistencë të përvitshme, periodike, për të mirë mbajtur, duke parë nivelin e ujtë të qarkullimit brendshëm, që kemi edhe antifrizën brenda, duke kontroluar edhe tubacionet për ndonjë rrjedhje të mundshme apo ashtu, pra duke i bërë këto kontrole, paneli ka jetë gjatësi të konsiderueshme. I nxjerr lehtë investimet. Patjetër, duke parë mund të them që vetëm fabrika të jep 10 deri 20 vjet garanci. Kështu që duke i bërë edhe këto shërbime, paneli ka goxha jetë gjatësi mbi 30-40 vjet. E pa diskutueshme. Zotin Minguli, cilë e qyteti në Shqipëri që ka përqafuar më shumë këtë lloj teknologjie, nëse keni dhëna? Me dhënat unë i kam të konvertuar edhe me të institutet që merrem me këtë punë, qendrën e eficiencës së energjisë në Tiranë, me një projekt që komandohet nga PNUDI që merret me trajtimin e paneleve diellore për mbrojtje uji. Por tash po të them që Durrësi, jo pse unë jam nga Durrësi, por Durrësi në zonën e bijës bregdetare është numri 1 në Shqipëri. Sidomos në zonën e Gjirit Durrësi, në zonën turistike. Çdo hotel që fillon nga Plepat dhe deri ke Mali Robit, 90% e hoteleve janë të plotësuar me panele diellore. Fatmir, sa kushton instalimi një paneli diellor me dimensione normale për përdorim shtëpiak? Po, nga praktika që kemi edhe me punën që bëjmë me Norin, rezulton që për panele të cilësisë, të cilët janë me inox dhe jo me materialet të tjera të konvertuara në glasurim ose në veshje me xham, siç e themi neve nga ana teknike, një shifër e përgjithshme është nga 1100 deri 1200 euro, duke i dhënë çelësa në dorë klientit, e montuar komplet për shtatje sipas çatis ose sipas taracës, lidhe me gjithë tubacionet dhe që ai mos ketë absolutisht asnjë problem. Honor, a janë njerëzit dyshues apo teksa shohin fqinjin që ka instaluar energjinë diellore kërkojnë edhe atë ta vënë? Janë skeptik për palë të shajtë energjia? Skepticizmi existon, me i fjellë, ka shumë që edhe dyshojnë, që mendojnë si ka mundësi që pa rrymën elektrike mund të ngrofet ujë në këto kushte optimale që ne reklamojmë. Por duke parë efektivitetin në për, po themi, në komshint apo në hotele, në objekte tjera, shumë kush ka vendosur pa hezitim për ta marrë një panel diellor. Fatmir, nëse keni dhëna, aktualisht burimi kryesor i energjisë në Shqipëri është energjia e ujit, hidrocentralet, shumë pak kemi termo. Por përsa i përket energjisë diellore, nëse kemi shifra, sa përqind e energjisë sigurohet nga energjia diellore dhe ku jemi përsa i përket shifrave me vendet e bashkimit evropian pjesë të brezit mesdhetar? Po, unë di këtë që në bazë të dhënave të sektorëve të zhvillimit të shkencës dhe teknikës në Bruxelles, të BE-s, para 5 vjetëve të gjithë shtetet e BE-s kishin detyrë që 10% të prodhimit energjisë elektrike në total të çdo shteti të tyre, 10% të siguroni nga energjitë alternative. Do më thonë, jo vetëm nga dielli, po dhe nga era, nga biomasat,
nga baticat dhe zbaticat dhe nga geotermat, janë disa forma alternative dhe këto të prodhimit të energjisë. Nësa ne si Shqipëri, ndonë se nuk kemi shifra të sakta, por nëse ne do të bëjmë statistikë, unë nuk po them 10%, po 1% deri në 2%, do të thonë kjo punë realizohet, do të thonë ky kursim realizohet. Zotë Minkulli, kam një pyetje të drejtë për drejtë. Dikush që ka një shtëpi të izoluar me një çati prej gati 200 metra shkatror dhe ka instaluar në të sistem fotovoltaik. Por nëse energjia i tepron për konsum të brendshëm, ku mund ta çojë energjinë e tepruar ai? Dhe a mund të rikompensohet nga shteti ashtu sikur se ndodh në vendet e Bashkimit Evropian? Më vjen keq, po nuk kjo nuk ndodh. Në Shqipëri, ato pak instalime të paneleve fotovoltaik që janë bërë të sistemit in isola, do të thënë në një gjuhë teknike në ishull përkthehet, por që janë vetëm për vete për shtëpinë e tyre. Dhe nuk janë të lidhur me sistemin e OSHE, si quhet kjo tash OSHE, e kjo organizata e shpërndarjes energjisë. Shteti shqiptar ma ha menje që ndoshta mund të fillojë që të aplikoj sistemin e shteteve të BE-s, që nëse një klient monton panelet fotovoltaik më me shumicë sa kërkesat që ka ai, atëherë ai do të lidhet në sistemin me rrjetin kombëtar edhe të bëjë atë marrje dhënie të energjisë. Natyrisht që ky klient do të ketë edhe favoret e tij nga pikpamja e çmimit, do të quhet si një promotor i teknologjive të reja, edhe do të ketë një përkraje subvencionuese nga shteti. Po për momentin kjo nuk ekziston. A mendoni se mungesa e një legjislacioni bëhet pengesë për zhvillimin e këtij sektori? Patjetër. Është pengesë. Çfarë u sugjeroni specialistëve, ligjvendësve? Po, ligjvendësve neve kemi bërë dhe konferenca në Universitetin e Tiranës, kemi bërë konferenca në sistemet e energjetikës edhe ideja është kjo që duke filluar që nga tarifat e doganës të kenë ulje, duke filluar që nga subvencionimi i shtetit që një klient për shembull që do të montojë një panel diellor për ngrohtje uji ose qoftë edhe fotovoltaik, duhet që shteti të bëjë një pagesë të vetën subvencionuese me qëllim që të ulet çmimi edhe të ngrihet dëshira e klientëve, e qytetarëve për ta montuar një gjë të tillë. Sepse në kontaktet që kemi ne për disa vjetësh me qytetarët, të gjithë duan ta bëjnë këtë punë dhe janë të bindur tash. Sa të gjithë thanori që përderisa fqinjë vetë e ka të montuar dhe punon rahat dhe nga 100% të pagesës faturës elektrike mujore paguan vetëm 30%, pra nëse i paguan 30.000 lek në muaj të vjetra në një faturë elektrike të shtëpis, a i kur ka montu panelin diellor për ngrohtje uje e paguan edhe 10 ose 12.000 lek. Pra kurse bojleri, ka heq bojleri nga shtëpia, ka heq korentin. Kjo është ideja. Honor, nga rastet, nga eksperienca juaj në këtë sektor, a kemi shtëpi krejtësisht autonome nga operatori sistemi të shpërndarjes apo i transmetimit që sigurojnë energjinë vetëm fal paneleve fotovoltaike mbi çatit të tyre? Aktualisht nuk besoj që të jetë në Shqipëri, por është plotësisht e realizueshme. Është, si që tha dhe Fatmiri, është rasti i montimit i një izola, që do të thotë e veçuar nga komplet rrjeti. Është praktik shumë e thjeshtë për të arrirë me i fjellë. A keni klient kërkesa për të instaluar panelet e tille në të gjithë sipërfaqen e çative? Dhe teknikisht, a ekzistojnë mundësit që në Shqipëri të kryet një instalimi tjilë? Aktualisht kërkesa ka, por vetë çmimi me i fjellë i frenon disi, prandaj edhe Fatmir me drejtë tha që duhet një përkraje nga shteti, një subvencionim nga shteti për ta arritur këtë. Se realisht, kush e kërkon mi fjalë, fillimisht kërkon maksimumin që të përballojë komplet shtëpinë. Gjerë efekte investimin sa më shpejt. Normal, por duke qenë shumë e kushtueshme, arrin pasaj që ta ulin atë fuqinë
e kërkuar me një fjalë. Vend diçka më pak, po themi thjesht vetëm për ndriçimin apo diçka më tepër me një fjalë. Fatmir, pas sa muajsh ose sa vitesh mund të nxirren lekët, parat e investuara në sistemin e paneleve diellore? Për panelet diellore për ngopje uji, në bazë të studimeve që kanë një projekt i PNUD-it, ku marrë dhe pjesë aty si lektor, është një shipër, dhe më thënë, diku ke 2 vjetë që. Dhe mund tjetë 1.8 dhe 2.3 vjetë. Pra një investim që, po, që i nxjerë shumë shpejt. Po, një familje normale, jo këshu familje që ka lekë shumë. Fatmir, do doja të diskutoja me ju për të ardhmen energjetike të planetit, pasi në këtë botë globale nuk mund të mendojmë ndryshe. Në kohën kur rezervat e uraniumit, karburantit bërthamor po shterojnë, kur rezervat e naftës dhe gazit po shterojnë, a është e përgatitur njerëzimi që sot mund të arrijë diku tek 7 miliard njerëz të përballojë një krizë energjetike vetëm fal burimit të diellit, ose edhe energjisë alternative nga biomasa, gjeotermat, baticat e tjerë? Është një pyetje shumë interesante dhe me shumë bënd, sepse të gjithë një gjojnë që plasin do në termat të energji rinovueshme, energji alternative, mjero, shumë pak veti kuptojnë në të vërtet. Fakti është që banka botërore, me sa di unë dhe shumë institucionet të tjera ndërkombëtare, kanë parasysh zhvillim dhe botës edhe mas 50 vjetëve. Dhe bëjmë projekte. Dhe bëjmë projekte. Dhe në këto projekte, nuk është thjesht, vetëm ajo që thatë ju, dhe më thënë, mbarimi ose shterimi karburantit. Shterimi i lëndëve fosile, do më thënë, që janë gazi e kështë tjera, por është edhe problemi i popullimit të zonave të shkretuara, që ka globi toksor, thënë, sepse sot nuk është kollaj që të qash një shtrirje të rrymës elektrike në përmjet shtyllave dhe telave në një zonë që është me qindra kilometre larkë, është jo eficiente, nuk ka esap. Shqy që vetë fakti që në qofë se ti prodhon një central elektrik me panel diellor ose me turbinat e erës, ti ke eliminuar shpenzime, por ke populluar dhe atë zonë që për momentin që vete shkret, dhe shkretira ka së dush në botë, jo vetëm në Afrikë. Prandaj, bota punon, banka botërore punon, dhe nuk është vetëm energjia diellore në ato dy forma që unë përmena lartë, do me thonë për ngropjen e ujtë dhe për prodhimin e energjisë elektrike, për shkak të ngarkesës elektrike që ka vetë rrezja e dritës. Por është edhe energjia e erës, ose në termë shkencore që quhet energjia eolike, që eolika që qenë perëndia e erëve në mitologji. Dhe e dyta, e treta mas erës janë energjitë e biomasave, dhe më thënë të gjithë ato produktet të mbeturat të bujësis, të cilët janë kashtrat që vinë maskorjeve, që mbeten arë, jeshqitjet e baktive të ndryshme, këpton, të gjithë ato kalojnë në një sistem DEG dhe ato gazi që prodhohet, këpton, kalojnë për prodhimin e energjisë elektrike. Plus që në vëndet e Evropës së Veriut përdoren, ose dhe në vëndet tjere përdoren sistemet e geotermës. Ne dim që gejzeret, ato gejzeret që dalin në ujret e nxehtë, që dalin nga toka, sidomos në Irlanda, Islanda, që janë ato vendet e Veriut, si përfaqja e tokës poshtë është më e nxehtë, se sa lartë, ka vendi që është më e nxehtë. Dhe edhe në Evropë kjo punë shfrytëzohet duke kaluar ajrin që do ngropi një banesë, për shembull, më përpara e kalon me tubacione në tokë, dhe ai ajër që ngropet vjen gjysmë i gatshëm pasaj në ambientet e godinës. Dhe forma tjetër e fundit është ajo e baticave dhe zbaticave, si në ori mund të shpjegoj më. Po, në ori, përsa e përket baticave dhe zbaticave, por Shqipëria me sa di uni ka të vogla këto nivele. Në Shqipëri nuk mund të shfrytëzojmë dot, sepse baticat këtu arrin deri në 20-25 cm me i fjellë, por në zonën e Hollandës, ku arrin deri në 2-3 metra, ka
ka edhe centrale me i fjellë për shfrytëzimin e baticave e zbaticave. Dhe është një mënyrë goxha eficiente për... Gjithsesi, përsa i përket energjisë hidro, ju si studiues dhe njohës mjaft i mirë gjeografisë, a mendoni se Shqipëria me një pafundësi për rrenjsh të vegjël dhe lumenjsh mund të prodhoj mini hidrocentral të vegjël, të cilët fundja japin një energji të pastër, nuk ndosin, nuk emetojnë dioksid karbon në atmosferë? Shqipëria ka, mund të themi që një ndër pasuritë më të mëdha të Shqipërisë është rrjeti hidrik, që mund të shfrytëzohet këto kohët e fundit, është duke u shfrytëzuar, janë bërë goxha mini hidrocentrale, por është, ne mund të furnizojmë i fjellë dhe rajonin me rrjetin hidrik që kemi. Pra du të largohemi nga energjia termo dhe të drejtohemi veç energjisë diellit edhe energjisë hidro? Normalisht, e gjykoni si me vend këtë fushë. Fatmir, kam një pyetje disi provokative. Në fillim të shekullit 20, kur i famshmi Enrico Fermi dhe të tjerë që shoqëronin, thonin se energjia atomike do të jetë e ardhmja e njerëzimit. A mendoni se tani në fillim të shekullit të 21 do të jenë burimet e energjisë alternative e ardhmja e njerëzimit, pasi siç po shohim edhe rezervat botërore të karbonit bërthamor po shkojnë drejt shtërimit? Si shekulli nga shekulli ndryshon epoka. Dhe normalisht duhet dim që nuk është vetëm ana negative hidrocentraleve, më falë, centraleve atomik për mbetjet. Skorit radioaktive, të cilat kërkon një shpenzim më të madh se sa vetë puna që ka bërë centrali atomik. Por fakti është që shfrytëzimi i energjive diellore është parë me një panel shkencor ndërkombëtar dhe ka një bindje të plotë që do të ketë një zhvillim të jashtëzakonshëm, sepse përveç këtyre pajisjeve të paneleve diellore që ne do të quajmë konvencional, që njihen sot, ka edhe ato të tjera që janë më të zhvilluar se sa këta, siç janë pasqyrat parabolike për shembull, që më kanë rendimente disa herë më të mbarë se sa pasqyrat e sotme, ose ato që janë vetë lëvizse. Para shumë si pasqyrat e Arkimedit. Po si pasqyrat e Arkimedit, po dhe si lulje diellit që rrotullohen sipas diellit. Pra ka një fushë shkencore të pamat për problemin e energjisë diellore dhe aq më tepër edhe për problemet e energjisë së erës. Parçi teorike. Është një nga burimet më të fuqishme që Shqipëria, do më thënë, është e predispozuar që t'i përdori këto. Honor, ju si njohës mjaftë të mirë terrenit Shqipërisë, përsa i përket energjisë e erës, ngritin e parqeve eolike, si që nënvizoj zoti Minguli, cilat me ndone si janë zonat më të rrahura nga forca e erës në Shqipëri? Por... Durrësi për Durrësin. Durrësi, a ka ndonjë vend ku potencialisht mund të zhvillohet energjia e erës? Po, Durrësi. Durrësi ka një terren mjaft favorshëm për parqe eolike. Se po themi pjesën e Kodrës. Pasmishtit Pallës ndoshta. Po, e rreth goxha era, është zonë e rrahur nga era. Po kemi edhe fusha ku mund të shfrytëzohen për atë, po themi zonën e prapë aty diku fushat e Bishtit Pallës, edhe ato janë Kneta, zonë Ishkneta. Ndoshta edhe Kodrat e Ishmit mund të. Kodrat, ato po thoja, Kodrat e Ishmit janë goxha të favorshme për këto, për parqet eolike. Fatmir, në kafen paraprake që pim konsumuam për para kësaj bisede, ju më treguat një rast mjaft interesant, atë të zotit Fatos Pecani, i cili në fund të viteve 70 ishte një ndër pionierët e paneleve diellore në Shqipëri, në kohën kur vetë kjo teknologji ishte në fazë embrionale dhe në botë. Është e çuditshme, është ky fakt, nuk është kuriozitet, por ja që Durrësi ka këto gjëra të veçanta ndryshe nga qytetet e tjera.
Në 75 ose 76-ën, kur unë isha kryeinxhinier në UMB-n e Durrësit, vjen kë, ishte profesor fizike, diku në gjimnazm, duket, nuk e di, o ke Gjergji apo ke Taimi, edhe vjen dhe thot që unë, thot, kam bërë një pajisje, thot, që quhet panel diellor, thot, me të cilën unë kërkoj që ke Kovaçana, ku janë punëtorët, masi punojnë të lahen, thot, pa shfrytzuar energjinë elektrike, po nëpërmjet diellit. Diskutuam edhe me ato këshillin shkencor, si thonë të uzinës atëherë, dhe ram dakord dhe ai i prodhoi dy pasqyra me metodat e veta, por metodat të cilat nuk në Evropë as nuk bëj fjalë për revista shkencore. Por ndoshta ky nga libra rus Mahamenia, edhe besoj që nga revistat ruse i kishte marrë këto, e kishe aplikuar, dhe ne ja bëm, ja prodhuam normalisht me lek, do më dhënë që shkonim për efekt të eksperimentimi shkencor. Edhe pastaj mora vesh që po dy pajisjet të tila këj montoj në Palatin e Sportit Ramazan Jala për banjot e ati kulashin në sportistët. Dhe faktikisht këj e ka bërë. Pra, dhe kjo është një nga ngjarjet më interesante në qo se do të hymë pastaj në një historik të zhvillimit të energjive të rinovueshme në Shqipëri. Zoti Mingulli, Durrësit asnjëherë nuk i kanë munguar burimet njerëzore. Ja, asnjëherë. Dhe detaj shumë interesant, si quhej kjo shpiki, racionalizim, si quhej kjo ide inovatore në atë kohë në emrat e financës që të rregulloheshin punët e lekëve, domethënë quhej shpiki racionalizime. Në klapa inovacione. Fatmir, të flasim pak kë konsumuam energjinë e diellit dhe të erës flasim pak për biomasën, një term të cilët e përdorin shumë vendet skandinave, ndoshta ata nuk kanë diellin tonë mesdetar, por biomasën e kanë nivele shumë të mëdha. Po. A një pyetje përbashkët për të dy. A ka ecur biomasa qoftë në një fazë mjaft të vogël zhvillimi në Shqipëri? Nori di një Nori, nëse keni në një rast, di një rast të... Jo, nuk jam shumë eksakt për vendodhjen, po di për një fermë private që e shfrytëzon edhe mbetjet organike të fermës, i shfrytëzon për shfrytëzim të energjisë elektrike. Pra, i është dhe aktive, kashtën, çfarë tepron nga të mbetje? Pra, të gjitha këto i përdor për... si të themi një central bio... të vogël që prodhon energji. A është rentabël kjo teknologji në këto kushte apo? Ai person që e ka ndjej shumë i kënaqur me këtë teknologji. Ishte goxha komod se edhe për mbrojtjen e ambientit kishte Fatmir, çfarë mund ta thoni për sa i përket biomasës? Që biomasa është një është si tushe pjesa, unë do të veje të dytën mas paneleve diellore nga pikpamja e zgjerimit, sepse... Përpara parqeve eolike. Po, sepse parqeve eolike dipendohen ose varen nga zona se ku ka trënëfili erave, ku është më i fuqishëm. Prandaj, unë njëkohësisht jam edhe instruktor në shkollën Qendrën e Formimit Profesional të Durrësit, që varet nga Ministria e Punës, dhe aty kam një laborator ku jap mësim me nxënës të ndryshëm. Dhe para dy muajve ne bëm një seminar me një firmë italiane në bashkëpunim me një shoqat Shqipëria Nesër që e ka qendrën në Shkodër, dhe ato na paraqitën një projekt për ta parë se si neve mund të ndërhyjmë në diku në një fshat të Durrësit, që në përmjet 2-3 stallave ose 2-3 fermerëve të vegjit familjar të organizojmë një veprimtari të tilë, dhe më thënë që jashtëqitjet që ndodhin aty edhe qoftë të kafshve, qoftë edhe këto mbetjet e misrit ose të bimbe të tjera, ti i kalojmë në një mikrocentral aty edhe për të vërë. Jemi në studim të këti projekti dhe më hamenje që po që se do të përputhen ato kushtet, ne do t'a plëtsem një projekt të tilë, në përmjet shkollës. Fatmir, po gjeoterma, qëfar është gjeotermat? Gjeoterma, unë e thash pak që parë, po gjeoterma është shfrytëzimi energjisë në ndhejut,
të nën tokës, sepse zonat të ndryshme të tokës kanë nxehtësi, janë të ngrohta, dhe bota, që dhe mos bëndet e zhvilluara, unë di që Danimarka, Holanda... Gejzerët e Islandës, për shembull. Gejzerët e Islandës, të gjitha, përderisa aty është ujë i nxehtë, normal është edhe dheu është i nxehtë, dhe përfitojnë nga nxehtësia e nën dheut, fusin tuba me ajër të ftohtët, nëpërmjet komprimimit në pajisjeve fryrëse, dhe ky ajër kalon në tub, ngrohet, merr nxehtësinë e tokës dhe del jashtë përsëri po me pajisje thillëse dhe kalon në ngrohjen e ambienteve. Pra nuk harxhohet as energji elektrike, as energji diellore, as energji e biomasës, por vetëm energjia që ka ndën toka. Nga bërthama e zjarrit të tokës. Ujrat termale sigurisht që futen në këtë. Patjetër, patjetër. Përsa e përket ujrave termale, Hënor, cilat janë zonat ku Shqipëria mund të ketë një zhvillim potencial në të ardhmen? Ligjet e peshkopisë, për shembull, çfarë kam dëgjuar, po më tepër janë për efekte kurative, kam përshtypjen. Janë më tepër për efekte kurative që nuk besoj se mund të shfrytëzohen, siç kemi mifel, nuk kemi vetëm ligjet e peshkopisë, kemi zonën e bubqit të krujës, po në qarkun tonë. Kemi nëpërmjet në Elbasan, kemi disa, por nuk janë të nivellit për shfrytëzimin e... Gjithsesi, Hënor, fakti që deri tani kemi përdorur për efekte kurative dhe jo për shfrytëzim energjie, sa të pak, këto mund të jenë dhe burim energjie për të ardhmen, besoj? Normalisht po, mund të shu, po mund përdorim vetëm, po themi, për hotelin, për personat që shkojnë për kurim atje, hotelin mund ta përballoj suksesshëm për ngrohjen e ambientit të hotelit. Në mënyrë që hoteli të mos shpenzojë nga rriti qendror. Po, ashtu. Edhe të fshatrave përreth. Edhe të disa shtëpive aty pranë mund të ashtu. Mund të përdoren. Zoti Minguli, në kushtet kur energjia shtrenjtohet dhe në kushtet kur njerëzimin e ka kapur edhe një panik për burimet e ardhshme energjetike. Nga këndvështrimi një inxhinieri, nga këndvështrimi një profesionisti, a jeni optimist apo pesimist? Pasi shumë thonë që s'do të ketë karburant për avionët, s'do të ketë karburant për mjetet e transportit, si do të sigurohet transporti, që është nyje e njerëzimit? Unë jam një inxhinier i thjeshtë dhe e shoh vetëm nga kjo pikpamje, se nuk flas domethënë në emër të shtetit ose të institucioneve. Por që unë me atë pikpamjen time personale, unë jam optimist për këtë punë. Pasi kemi... duhet punë, duhet punuar, duhet mbush mendja njerëzve, duhet të krijohen trajnime, duhet të mësojnë njerëzit, se më falë se do të them një gjënë që kështu si të vështirë, që ka dhe njerëz të cilët e mbajnë veten që janë shumë të ditur, dhe thonë që si ka mundësi që të punoj panelit diellor në dimër, për të ngrohtin. E të shihun i them që ti nuk ka nevojë të shiko komshion se si edhe shko pyte se si punon. Apo e? Rendimenti është i njëjtë apo ka? Po, normal që njëjtë. Nuk është ndonjë problem shumë e madh sidomos në zonat që ka diell. Gjithsesi, Fatmir, kemi parë avionët që lëvizin me energji diellore, janë avion mjaft lehtë dhe kanë një sipërfaqe krahas shumë të mëdhenjë. Pra e ardhmja e aviacionit civil, a do të jetë në udhë kryq kur të shtërojnë rezervat e hidrokarbureve? Jo, panelet diellore, po të them një kuriozitet, panelet diellore fotovoltaik kanë filluar në vitin 1950 nëpërmjet stacionit NASA. Satelitët u pajisën me krah me panelet diellore fotovoltaik dhe aty filloi si thosh epoka e fotovoltaikeve. Dhe që andaj pasaj filluan gradualisht të përdoren në përdorimin civil, në jetën civile. Dhe sot janë prodhuar avion të sistemit të kapacitetit të vogla, që janë komplet me panel diellor. Janë prodhuar automobilat hibrid që janë me pak bateri dhe me panel diellor që punojnë vetëm me energjinë diellore. Për mos me thonë pasaj për të gjithë aplikimet e paneleve diellore në forma nga më të ndryshmet,
po më tregonte idealit ditë e Chelsea si quhet ai automobilit që hap derën, antifurti ishte antifurti e kishte me panel diellor. Edhe po më tregonte mua thonte shikon. Domethënë ka një përdorim të jashtëzakonshëm dhe un do të them do bëj një krahasim ashtu siç ecën teknika kompjuterike e cila është në fillimet e jetës së vet dhe që ka një zhvillim të pa imagjinueshëm, po kështu do të jetë edhe paneli diellor. Hënor, çfarë do të thonit, po arrim në minutat e fundit të emisionit, çfarë do të thonit skeptikëve, cila është thirrja juaj si profesionist i fushës në mënyrë që edhe shqiptarët të përqafojnë energjinë alternativë? Unë do të rekomandoja përdorimin e paneleve diellore, sepse janë shumë ekonomik, janë pro mbrojtjes së ambientit, nuk kanë asnjë shfrytëzim shkarkim gazrash apo diçka të tillë dhe janë shumë efikas. Janë shumë efikas, kështu që do ja rekomandoja kujdo, edhe më skeptiku do ja rekomandoja. Shkurt me një fjalë se panelet diellore janë hapur në masë. Edhe mund pyesin dhe besoj që në 10 vjet 9 do t'i thonë po. Një mund të jetë që kanë një problem, nuk besoj të ketë probleme, por gjithsesi një po e lim. Zoti Minguli, çfarë keni për të thënë në fund të këtij emisioni? Mesazhi juaj. Mesazhi im është që duhet një propagandë më e madhe nga ana e shtetit, duhet një propagandë më e madhe në përmjet shkollave, dhe duhet njerëzit duhet të arsimohen. Unë vetëm shembulin e qendrës formimit profesional në Durrës, po e them që mu më janë pesfishuar kurset, vetëm nga propaganda që bëhet edhe nga çfarë kam parë dhe jashtë shtetit, se të kuptohemi që shumë djem ton dursak kanë shkuar në Itali, në Greqi, në Hollandë, në Angli, dhe kam parë shumë gjëra ndaj dhe vinë dhe me konceptet të tjera. Dhe janë ata që kërkojnë të edhe të marrin dituri. Edhe kjo është një shenjë shumë e mirë, sepse është kjo ndodhë ke rinia, se mund kur së mbinë djemë tri, nuk më vjenë moshët vjetra. Ju falenderoj sinqerisht për pranin të uaj të vyër në minutët e emisionit Meridian. Të nderuar të rishikues, është kjo momenti ndarjes. Do të ritakohemi për sëri të dilin në ardhëshme. Dere atëherë, miru pafshu. Falenderoj të.